Po tybe kena pas mësafer, kur pa mësafer s'jena mirë. Qysh i keni prit? Vëlloj, kena prit mirë balë. Po tybe, ka nej, ka 2-3 net, ka nej, ti kum pas se virën e kum pas me viti, Asë në virës neshin ka 2-3 net, a preshin na i kenq, a na i kena pas edhe dëdhi na jedh, a na i kishëm pas tërmat, kishëm o knaqshin. A ju arë ke mërzi që va? Ja, qatë më se pa. Ja, tybe. Ju, valloj, ja, tash s'janë mitë, pa largëhen kur po disin këta të mëqmit e po disin, pa largëhen edhe mësafert edhe tonë, qëto që ta dhanu, që ta meqë, që të në djemve, qëto, tash. A vinë tash mësafer shpesh? Valloj, ja, rallë vinë mësafer. A të merë malli për atë vakt? Valloj, po, që tash një dite kena bo laf me këtë tren, që është bashkë, pëse du shku edhe jetë të dvetit, e tash u knaqë, marrin mesat, bijat, musafer, plot, nejshëm dikush dikur, tash kërkosh që të mrena që t'ja bërë, në për që ta këshin ka njëherë, Qa për Të ta merë tënë me të një? jetë. Pse janë largu njerëzit që ka që shumë për një? pashaloj nuk di, pej lufte e knina s'ka pas mësafer, pa krejt. Fëmijët janë copë shpirti e të 11 fëmijët me vludja nuk mund t'i dalloj asnjërin nga tjetri, por për njërin në veçanti ndjen mall e mërzi. Për djalin i cili gjendet larg kësaj kundër të tjerash, ajo tregon se si rodhen gjërat që ai të ekte për në Sloveni. Ja, djallin e madhe kam Sloveni, një është në Lëpjan, edhe ai qatje, një është në Kraci, një kam në Mitrovic, është edhe ai është i domë, Mitrovic për nën, e 2 kam këtu. A ju shku kur i lepshin në shtarë, që i mashin shkijet të shtarë. Për që ta u shkua? Për që ata ju dolu shku qatje. A u mërzit e ti ku? O mërzit avla balë, se a ju bëjke gati me dollë me shkue, policia ardhen të kë kunati këtë me marrë djallin e tina dhe tynin. Tani a i duli jo, ta nuk janë ta. Në kur të di ku janë shkue, vitë shka i marrë dhe i bije vetë. Policia? A i kunati tha ke ati policit. Kur të di ku janë, në shka i marrë dhe i bije, se dhe vete ku më lau shtrim, s'ka nevoj me orë me lyp heq. Po. Tani ma nuk kenë. Qa i thanë ata? Policia? Po, i thanë më la, tha, qërë ku janë, me pru, sa do të me pru shtarë. Ata shkune, një djalli kunati të konë me letra atje të punue, tani, valla djallin të në knina duft me qitë. Malit ka, e denjë Mitrovica atje të treni, atë shkeshin me tren. E ma ka la ju konë me shkue, ma, po valla ju me zetën balë. A ta ka marrë menja që s'ka mu këthy, mo, e këmë atje, ka me ndërtu jetën. Pa 16 vjetë së konë heqë, Pse? se s'ju bëjshin letrat. Ani pse pajtohet se në Kosovë nuk ka kushte për punësim, ajo ka një porosi për të gjithë të rinj që po e braktisin vendin. Po t'i bes, po kanë qa bojnë edhe këta, po do diko me shku me punue. Pa punës, po vloj, po dhimen, po qa me bo. Trem. Ta feshe këtu kërkon ja, kërkon puna ja, kur gjëja, ta unë qishtë. Për çka po mërzitës mas shumë si që tash për rinin? Toj për të tanave që po janë pa puna. Pa puna, qishtë. S'po kanë venet punës, a? I typen. Që sa, të këqyra, të jes, po morëm një, ta man që djallin Mitrovic, të këtëll që do goja atje, e krejt e shtinen me nëreq letrat në Prishtinë. Me shku rejtar edhe apet mas bromi se mëren, pa punësi. Përshë, me konë që i marrin e punojnë edhe këta që sta vjetë, këta dytë që të me qitë malë, ma shumë drë, o për inshallah zbën që afi qëra nëma, për e vladë. A nuk punojnë kur gja? Ju, vallaj dërtim të ari punojnë, pas s'pe merë kërkosh. Vallaj ma mi se në vend vetin s'ka, pas s'kan qa me bo dhe këta, po dohet me dalë dikon me punu, më tremë, qa me bo.
me pas punë, me punu, me gjetë venin e vetë, po kryin shkollë, po kryin mas mrome nejnë shpet.